audi tove. E njëfti tukanin? Po, po heq struci, ne? Si është këj tukani? A, këj tukani, zog i zi, me një skjep të gjatë. Të gjatë skjep? Po, po. Portogalli? Nuk e njëf, a? Portogalli, dhe zonë në syve e ka me të bardha. Edhe skjep i madh, e la të fluturoj, e? Po ka kra, mëre. Këta dve, këta tje... Po e trejk skjepi për para, si ka kra? Fluturonaj. Atere, e shikon që nuk e përgjigjur sakt. Ja, zjo dhe tukane ti, edhe kjo është një gjyra... Jeshine. Që do më thonë e pa sakt. Po shë sakt, ore. Kush do të bëhet milioner mundësohet nga Golden Eagle.